Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, mëshiruesit dhe mëshirbësit. Të nderuar besimtarë muslimanë të rrethit të Kukës, selam aleikum. Paqja dhe mëshira e Allahut që mbi ju. Me lejen e Allahut xhaleshanuhu, nesër 24 prill 2020 fillon muaji i bekuar i Ramazanit. Muaji që sjell shpresë dhe gëzim për mbar njerëzimin. Muaji i Ramazan është muaji i mëshirës, bujarisë e i faljes. Profeti Muhammed a.s. thot, fillimi i muajit Ramazan është mëshirë, mesi falje dhe funi shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Të nderuar besimtar, për shkak të pandemisë, ky Ramazan do jetë ndryshe nga vitet e tjera. Por duke pas parasysh fjalën e Allahut xhaleshanuhu që thot, asnjëherë mos e humbni shpresën tek Allahu xhaleshanuhu, vërtet, ato që bëjnë veprat e mira, largohen nga keqja, Allahu u premtoi falje të gjunaheve, si edhe shpërblime për ta. Në mbyllje, uroj gjithë besimtarët agjërim të pekat, të lehtë e të pranuar tek Allahu xhaleshanuhu.